Me këtë renditje deputetët e kuvendit do të duhet të mbyllin 5 ditë punën e tyre të përjavshme, për socialistëve ju desh rreth 2 orë. Një prej ligjeve të rëndësishme që u miratua nga shumica në parlament, ishte marrëveshja me KfW-n, me qeverinë gjermane e cila mundson një investim shumë të rëndësishëm në rrjetin e transmetimit të energjisë nëpërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, pikërisht aksit Tiranë-Prishtinë. Një investim tërësisht nga KfW-ja prej 42 milion eurosh, që është një pjesë e një lidhje alternative të furnizimit apo shkëmbimit të energjisë elektrike nëpërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Po të kemi parasysh që vetmja lidhje jashtë Kosovës për shkëmbimin e energjisë elektrike ka qenë vetëm me Serbinë. Ai që nënvizoi rëndësinë e këtij projekt ligji ishte kreu i grupit parlamentar socialist. Kalimi një orë më parë në Kuvendin e Shqipërisë të kësaj marrëveshje mundson më pas lëvrimin e fondit dhe sigurisht vijimin e investimit të asaj që unë jo pa qëllim e quaj dhe kemi quajtur gjithë pavarësia energjetike e Kosovës. Kartoni jeshil ngritet edhe për marrëveshjen me Bankën Ndërkombëtare për Rindërtim dhe Zhvillim, pjesë e Bankës Botërore, dhe që ka të bëjë me 3 investime të rëndësishme në 3 zona të Shqipërisë, në Myzeqe, në fushën e Korçës dhe atë të Konjës Polit. Kuvendi mori edhe një tjetër vendim të rëndësishëm për sa i përket monitorimit të funksionimit të organeve të reja të drejtësisë, pjesë kjo e paketës së reformës në drejtësi. Në votimi 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, këtu mbyllet seansa e ditës sonjme, seansa tjetër do të njoftohet. Faleminderit.